Он че кам ты хюрит. Сетом хомин муни. Коса то шпите вогла тие, че ме канат е. Эдем вин кту, ке кьо фуша и ктюне, че сон аш ток штет. Таш и дэ шпин кту е марин, да те ма канат е. По уни гараж, эдэ шпин, че кам е дир, се ме мунд. Нуке кам е дэ пьюти кэто дорни кту на Косоман, че кам пурнуе. 63 вит, эдэ и пенсион, че мора, виш кю шпир, дэ дизи, се кам 162 000 лек. 63 vjeç që kam punu në blektori të Thomanës. Sqaroni, dakor, e kuptoj. Do ta di. E qartë po ta them unë. Dakor. Faleminderit edhe për fjalët e mira. Jo, jo, unë i falenderoj me gjithë zemrën se kanë punuar, për çfarë shoh unë flas. Në rregull pra, do më lësh flasë më, më mytë më më shkatroj. Jo, jo, smysa. Ti sigurt sulmon, sigurt lavdron ti të myt. Më le të flas. Të dyja i bashkë bëj. Tash ti. E para punës nëse shtëpia e dytë është në emër të djalit. Unë kam në emër të burrit, faktisht njënën e kam hedhë tani në emërin tim, sepse kalamajt i kam atje, i kam në Itali, bashketojnë me gratë të tyre. Tani parimi është që ne do të rindërtojmë, ti e ke dësë tresh. Dësë tresh është shpalatë kjo këtu, afrë ki peskasi që është prish, që kanë pas viktima. Po bra, ne do... Të thonë do t'i prishim. E kuptoj, ne do... Po bra, ne do ndërtojmë shpit e... Si? Po pra po, ne do ndërtojmë shpit e atyre që kanë humbur shpinë dhe kemi përjashtuar nga ligji shpinë e dytë. Po kur me shpinë e dytë kemi pas parasysh shpi, për shembull, njëri ka vilë në Tiranë, ka dhe i vilë në Plashë. Po, po, se ka dhe nga këta, për shembull. Jo, jo, përsimi nga ato, nga prumë. Në mos ta thash ty, prit, ta maroj, se do t'jap lajm të mirë. Na mirë. E prapë s'do të besosh ti, se... E prapë s'besoj unë. Ti beson herën tjetër, gjithmonë. Po, po. Ti, jam si ty. Ke dy hyrjet në një pallat që do prishet, ra. Do marrësh dy hyrje siç e kisha. Ja, shaj tash. Shumë faleminderit, po them. Shumë faleminderit, edhe si unë të tjerë atje të punoj. Edhe si unë edhe shumë të tjerë. Shumë të tjerë janë si unë. E maroj punën tatë dhe zgjidhesh punën tyre, rrethë.